Si dikur burrat e motit, mirë është Zefi i lutet Zotit, me vajzë t'vet e me gjithë grue, i luten Zotit m'u nimue, me u dhanë forcë për me qëndrue. Në këtë ditë të njëvjetorit të vdekjes aksidentale, tragjike, të papritur e të parakohshme të djalit dhe vëllait të vetëm Elson Mirash Qefalia. U mbush plot një vit nga ajo ditë e paharruar, nga ai mëngjes kobzisë të 4 tetorit 2009, kur Mirash Zef Qefalia sapo doli nga dera e shtëpisë, pa marrë ende rrugën për në punë, dëgjoi lajmin më të zi të jetës së vet. Djali i tij i vetëm, së bashku me shokun e pandarë Ledio Blentaj nga Vlora, ishte aksidentuar për vdekje tek po kthehej për në shtëpi në orët e vona të asaj mesnate fatzezë. Nuk ishte një vdekje dosido. Nuk ishte thjesht një aksident me pasojë vdekjen, siç dëgjojmë shpesh në kronikat e rëndomta. Por, ishte një dramë e pashembullt që do të mbetet gjatë në memorien e atij qyteti zemërmirë të Italisë fqinje. Dy djem në lulen e rinisë humbën jetën, dy nëna mbetën pa djem, dy motra mbetën pa vëllezër. Një makinë e përplasur, e djegur shkrum e hi në atë qytet të tronditur. Ç'padrejtësi, këputet një gonxhe në lulëzim. Shuhet një yll që ndriçon, mbyllet një derë që po ndryshket, fiket një zjarr në vatrën e braktisur. Përse kështu o Zot? Mbroji të lutem engjëjt kur toka po mbushet me djaj. Kujdesu të lutem për lulet kur botën po mbulojnë gjembat. Mos i shuaj yjet të lutem, se kështu bota po bëhet terr, pranvera po bëhet dimër e jeta po bëhet ferr. Elson Qefalia, vetëm 22 vjeç dhe ndahet nga jeta përgjithmonë, duke lënë pas atë humnerë të cilën pasuria e gjithë botës nuk do ta mbushte, dielli, hëna dhe gjithë yjet nuk do ta ndriçonin për ta bërë ashtu siç ishte thesar, dritë e pranverë, për sytë e prindërve e të të vetmes motër që s'ka më vëlla. Ka kaluar një vit, e ende nuk na besohet se ai nuk do të kthehet më kurrë. Nga çasti në çast, presim trokitjen e derës si atëherë kur kthehej netëve të vona. Po bjen zilja e telefonit, këqyr mos është numri i Elsonit, ndoshta nanën don me të vet, si të shkoi jeta tash një vjet. Tash një vjet që je pa mue, më fal moj nanë se t'jam vonue, por s'e besa qysh atë natë, kam nis nanë një rrugë të gjatë, veç po të lutem ty moj nanë, pasha atë gji që ti m'ke dhanë, gëzoje motrën që kam lanë. Fshije lotin, sa herë të kjajnë, zi për vlla kaq shumë mos të majnë, Zoja e Krishti më kanë çu fjalë, se vetë Zoti e gëzoi me djalë, sado pak me ia shërue atë plagë t'ranë që e ka për mua. Noshta nanë, ti don me ditë, kur ke djalin qysh atë ditë, jam me engjëjt lart në qiell, në parajsë, me dritë e diell, bashkë me Ledion dorë për dorë, në një fushë me lule borë, në një kopsht me lule shqerra, ku e përjetshme është pranvera. Prej këtu shoh trojet e mia, duket Shkodra e të tanë Shqipnia, shoh Aliajt ku kam le, të tanë malësinë me gurë dhe, ku paç ken për të funit herë me pushime, vjet me verë. Shoh një shpi diku në Koplik, ku kalova disa ditë, ato ditë tek Gjelosh Leka, bash si princ po më dukej vetja. Më kaloi koha krejt si n'dasëm. Gjeta motra, gjeta vllazën, aty gjeta babë e nanë që n'dhe t'huej ju pata lanë. Disa ditë, atje në malësi, në Poicë te dajtë e mi, me babë-dajën kur shetita, më dukej dita, dy dekika. Me daj Gjonin me makinë e shetita të tanë malësinë. Anë e manë vendit i rashë. Por daj Prekën nuk e pashë, se kish vite që kish ikë, atje larg, në Amerikë, Tek ai popull, tek ai vend, që është andërr për gjithkënd. Prej këtu shoh në Itali, axha Pashkun bashkë me fëmijë, shoh dy hallat n'atë qytet, që vajtojnë nipin e vet. Shoh me Çeskun motër Disen, krah për krah të dy kur nisen, me Alesion disa muajsh, kur e marrin para duarsh, për me shku tek nanë Katrina, por si kukull ndër vitrina, e shtrit vendin cep me cep, Ku daj Soni e ka lanë shkret. Dy tri fjalë deshta me thanë, babi shtrejt e lumja nanë, dhe pse keni kaq shumë mall amanet me mba hallall. E di mirë se vdekja e djalit plasje u ka zemrën për zgjadhet. Qysh kur linda në malësi. Falë ju kam gëzim e mërzi, gëzim kur linda dhimbje sot. Plot një vjet me vaj e lot. Ju gjithë jetën keni prit për me m'pa dhëndër një ditë. Ftyrë e zemër me ju qesh. Me e pa motrën, dasmaresh, nuk ka ditë që s'ju shkon mendja, nuk ka ditë që s'ju the zemra, nuk ka ditë që s'derdh një lot qysh atë ditë e deri më sot. Por ma në fund deshta me u thanë, ju të dy, si babë e nanë, gjeni forcë, bani durim, se u vijnë njerëzit për ngushllim, e malësori e ka adet me gjetë forcë me ba gajret, kokën lart për mu me majt, Se boll koha u del me kjajt. E çka s'po mundet me tha nana, merrni vesht se jau thot kanga. Ej, lajmi zi, po i vjen malësi se drillet toka, prej mërzi se vajton Shodra, e tanë malësia për familjen, Qefalia mirë është Zefit, në Itali e noll i ka i rrezik i zi e zoti zemren ja ka tha e një djalë pat kur ma se ka. Ej, t'vetmen driqi pat në sy e saj pat mush 22 e një natë vjeshtet Krejt pa prite hija vdekjes Jashtë avite si timzane Nëpër terre thret Elsonin Po ja u merr bab e nan Pat janë në votër qyqen rren Pa vlla një motër. Hej, 11 vjeç ishte atëherë kur Elsoni si shumë tjerë len Aliajt ku pat le me nis larg një jetë të re len malësine len Kastratin Itali me kërku fatin kalon detin del matane ku e pritshin babe nane. Hej, s'është ma i vogël si dikur e rritet Soni e bahet burrë tash e pari kujton me dhimbje farefis edhe vendlinje gjithë atë kohë me lojna fëmish Her në Aliaj e her në Budish Her në Pojice, her në Koplike Her si djal e her si nipe. Ej, as kërkush s'ja prishi qefin se për të mjerin Mirë është Zefin ish i shtrejtaj Djal deshirit por siguri I xhevahirit për pushime Sa herë vinte dy net rreshti Ku nuk rrinte si ylber Si lule në maje vjen nër axha e shkon nër daje. Hej, në Itali si mërgimtar.